bisedën në Tryez, edhe në premien e sotshme në Radar, ne do t'ja fokusojmë dhe do t'ja kushtojmë politikës zhvillimeve të fundit në të dyja kampet, por edhe çfarë po ndodh me të dyja palët politike në parlament me komisionet hetimore dhe iniciativat e nisura nga opozita që shumë shpejt do të jenë pjesë e përballjes politike midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Unë do t'i diskutoj të gjitha këto për të marrë një opinion nga Lorenz Vangjeli, është gazetar, analist. Mirëseerdhe Vangjeli. Mbrëmë. Si të duket në, po themi, zhvillimet politike që kanë të bëjnë me parlamentin, dhe këtu dua të di një opinion tëndin, një perceptim për çfarë po ndodh të paktën me komisionin hetimor që ka nisur për të hetuar zgjedhjet 25 prillit me një iniciativë dhe me një pritshmëri mbase shumë të madhe nga ana e opozitës, por që nuk po nis dot punën. Dhe në një farë mënyrë ky është testi i parë që do t'i vendosi të dyja palët në këtë sesion parlamentar përballë njëra tjetrës për të kuptuar se si do të bashkëpunojnë. Para se t'ju përgjigjem, varet t'ju pyesum, kem unë një përgjigje nga ju, në çfarë versioni doni përgjigjen time, në version optimist apo pesimist? Ka dy versione? Ka dy versione? Ka dhe një version të tretë që është folklorik, jo? Që thotë është një, më kujtohet gjithmonë një këngë e hershme, që thotë Selanike ta të pjetë si që ka qënë do tjetë. Francezët thonë, sa më shumë ndryshon, aq më shumë është e njëta gjë. Jemi në të njëjtin film që e kemi parë vazhdimisht, ndryshojmë personazhet dhe padyshim ndryshon edhe Shqipëria. Shqipëria ndryshon shumë shpejt se sa personazhet të cilët ne i shikojmë për ditë në televizor. Do me thëmë politika shqiptare nuk ka ndryshuar fare me çfarë po shohim të paktën në komisionin? Shumë pas zhvillimit dhe evoluimit gradual të shoqërisë shqiptare. Kur i vendosim në Peshore, duket sikur fajet i lëmë të barabarta nga të dyja palët. Kan, domethënë kanë të dyja palët faje të barabarta. Po ta kesh ndjekur dhe besoj do ta kesh ndjekur punën e komisionit hetimor për zgjedhjet 25 prillit, majoranca akuzon opozitën që nuk po zbaton rregulloren dhe që është në palishmëri të paktën në të gjitha herët që është mbledhur ky komision, opozita akuzon majorancën për një bojkot të qëllimshëm. Si të duket ty? Tronditem ndonjëherë kur mendoj, sepse në politikë ndryshe nga historia mund të gjykohet edhe me sikur. Po sikur të dyja palët të kenë të vërtetë? Të drejtë. Po sikur të dyja palët të kenë të drejtë? Sipas jush kanë të dyja palët të drejtë? Në mënyrë relative po. Në mënyrë relative po, por këtu është rasti dhe vendi të shënjojmë evolucionin e asaj që them pak më parë të shoqërisë shqiptare. Në qoftë se në 2009 nishte po i njëjti debat, hetimi zgjedhjeve, të zgjedhjeve të dyshuara si të trukuara nga opozita e kohës dhe përgjigjet standarde që vinin nga majoranca e kohës. Sot kanë ndryshuar rolet. Ka ndryshuar rolet, po ka ndryshuar dhe përgjigja që jep majoranca e kohës. Lejohet ngritje e një komisioni, ndërkohë që majoranca e kohës, pra Partia Demokratike në vitet e largëta 2009-2010, u përgjigj duke i djegur kutitë e votimit atëherë, bashkë me faktin që ishte brenda. Në qoftë se ne do të thoshim që do të kishte sjellje ekuivalente, pra do të cilëshin një lloj, sot do të shikonim deputet, disa deputet të Partisë Demokratike, duke nisur dhe me kryetaren e saj, në grevurie, jo në katin e dytë të godinës së kryesisë së kuvendit të Shqipërisë, por poshtë në çadër, ashtu siç bën socialistët. Është një provë që tregon që pavarësisht se me zor, me dhimbje, shoqëria shqiptare ndryshon. Evolon. Ajo që ka ndryshuar, domethënë, ka ndryshuar në sens pozitiv, nuk e pranon më një gjë të tillë. Klasa politike ka mbetur pas. Megjithatë, si të duket majoranca, Partia Socialiste, në pozicionin e saj në këtë komision, një komision që do ta vendosim majorancën në pozita shumë të vështira, do të hetoj pikërisht zgjedhjet e 25 prillit për të vërtetuar akuzat e Partisë Demokratike që ato janë manipuluar, janë vjedhur, pushteti është përdorur për fushat elektorale, përfshi këtu administratën edhe paratë e buxhetit. A ka të vështirë majoranca ta çojë punën deri, domethënë, ta lëri këtë komision të punojë për të vërtetuar akuzat kundërsaj? Do ta lërë në rrjedhje të lirë, sepse ndërkohë që hetohet ajo qeverisë është histori e mbyllur. Dhe plus pastaj ka gjithashtu në xhep kartën fituese sipas së cilës humsi qan. Fituesi i ka marrë tashmë të gjitha. Është një histori e mbyllur. Kjo gjë nuk shërben as për korrigjimin e të nesërmes. Kjo është edhe një herë prova që cila na dëshmon një të vërtetë të hidhur. Zgjedhjet në Shqipëri kanë vetëm një rezultat, pavarësisht ngjyrës që duka se kalon në qeverisje, pala që humb thot gjithmonë më kanë mbjetur.
Kjo është gjë që nuk ndryshon. Megjithatë, nuk thot vetëm pala që humb, që ka pasur probleme procesi zgjedhor. Thot OSBE Odiri në raportin e pas zgjedhjeve të 25 prillit, një raport të cilin Partia Demokratike e ka përdorur si mbështetje dhe për propozimet që sot ka dorëzuar në kuvend për komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Ata kanë specifikuar në kërkesën zyrtare sot në kuvend që do të kërkojnë edhe një herë, siç ka qenë më parë në kodin elektoral, koalicionet parazgjedhore dhe të reflektohen rekomandimet e OSBE Odirit, që në fakt OSBE Odiri përmendi këto probleme që opozita i ka përmendur si problemet procesi. Nëse i njëti komision do të ngrihej për zgjedhjet e 2017-s, ndryshe edhe i njëti komision i ngritur për zgjedhjet e 2025-s tani do të funksiononte, përsëri tema e debatit do të ishte ky, raporti OSBE Odirit do të ishte pak a shumë me njëjta gjë dhe diskutimi do të ishte po i njëjti. Po si e parashikon që do të jetë të paktën puna e komisionit posaçëm për reformën zgjedhore? Dy palë të cilat nuk do të bien dakord. Nuk do të bien dakord. Nuk do të bien dakord, do të bëjnë sikur do diskutojnë për 3 vjet e gjysmë dhe në finish në momentin kur koha skadon. Nuk do të ketë dakordsi. Në momentin kur koha skadon, atëherë do të japin një material me kompromis të minutës fundit me të detyruar nga ndërkombëtarët. Me kumbar ndërkombëtarët, si gjithmonë. Është shenjë pafuqisë së tyre, është shenjë pafuqisë së tyre sepse asnjëherë majorancat nuk kanë menduar të veprojnë ka shi opozitës me mendësinë të qendrit opozit. Ky është një problem thelbësor. Majorancat shkruajnë ligjin e propozojnë ligjin zgjedhor apo gjithçka tjetër me idenë se do të qëndrojnë tërkohës në pushtet. Në fakt teorikisht do të ishte e kundërta. Do të shkruajnë duke parë me syzet e opozitës nesër më. Megjithatë, nuk kemi kohë dhe nuk besoj do dalim gjykundi po të analizonim mentalitetin e partive politike shqiptare. Mundohemi të kuptojmë pak dinamikën procedurale, si do të eci dinamika nga pikpamja e procedurës ose nga pikpamja e lëvizjeve politike. Për t'ju dhënë një përgjigje me dinamik, po ju them që antarët e komisionit e dimor për zgjedhjet e 25 prillit do të dalin në televizor. Kaq. Po. Në Shqipëri kjo është shumë. Në Shqipëri edhe perceptimi shitet si produkt. Të kuptoj. Edhe imazhi shitet si thelb. Gjithsesi, sipërfaqja e dyshoj. Nuk kam asnjë provë që të më jap qoftë edhe një përqindje bindje të vogël që do të ndryshojë ndonjë gjë e madhe. Nuk mendoni që do të ketë shkëmbime politike të tipi marrëveshje kompromise midis të dyja palëve për të gjitha çështjet që janë në diskutim në tryez, po kërkojnë ndryshimin e kushtetutës për reformën elektorale, për reformën territoriale, për zgjatjen e organeve të vettingut dhe nga njëra anë i duhen votat njërës palë, nga për disa nga këto nisma i duhen votat palës tjetër. Mendoni që do të kenë mundësi të shkëmbejnë, domethënë të jap këtë, më jep këtë, që të kenë mundësi të plotësojnë të dyja palët kërkesat e tyre? Dhe mendoni ju që në momentin kur në gjysmën e politikës shqiptare pra në opozitë, në atë që është gjysma, që përfaqëson pothuajse gjysmën e shoqërisë shqiptare, ndërkohë që janë duke u zënë për leshrash me njëri tjetrin, mendoni se do të ketë ndonjë vlerë diskutimi për modelin e flokëve të Ramës, i ka prerë shkurt, i ka prerë gjatë, gri, e bardhë. Kujt i referohesh për modelin e flokëve të Ramës? Cilës nga iniciativat që janë hedhur në tryezë, që të palët politike i konsiderojnë serioze? Se cilës për tyre, unë në këtë moment jam duke ju referuar, qoftë edhe propozimeve të opozitës që thonë ju, si një krahër i cili po hidhet në një kohë të gabuar, në mënyrën e gabuar, me mjetet të rëndësishme të gabuara. Po mirë, Partia Demokratike nga njëra anë thotë ne nuk do ta lëmë këtë çështje për minutë fundit, sepse kjo është një çështje që duhet nisur që në fillim, që të kemi kohë dhe të bijem dakord dhe të mos jemi në fund, po themi, dy palë në kajet kundërta. Prisit të thoshin të kundërta. Jo, si logjik më pëlqen. Si logjik më pëlqen që duan ta nisin punën në kohën e duhur, mos ta lëmë për minutat e fundit. Kujt i hyn në punë kjo logjiku e cila nuk ka funksionuar asnjëherë? Gjithmonë ka dalë diçka e cila i ka penguar dhe i ka lënë gjithmonë gjërat në minutën e fundit. Shikoni, qeverisjet në Shqipëri, të gjitha llojeve, të gjitha ngjyrave, qoftë edhe qeverisja e opozitës, vuajnë ndaj asaj që modestisht e quaj sindroma e studentit. Sadokot kanë për provimin e radhës, prapë në minutën e fundit do të ulen. Edhe ke fjalën këtu për majorancën. Për të dyja thash, edhe qeverisjen, edhe qeverisjen në opozit, janë dy institucione të cilat janë thelbësore për një shoqëri. Ky është problemi i madh. Të kuptoj. Sipas mendimit tuaj, ka shumë
ekspert, po kaq edhe analist të politikës shqiptare, të cilët e kanë dhënë një opinion të tyre në lidhje me këto reforma që pritet të ndryshojnë edhe kushtetutën në një pjesë të saj. Duhet të pyes fillimisht për shtyrjen e organeve të vettingut. Ju personalisht si mendoni, a është e udhës të shtyhet mandati apo të zgjatet koha për të qëndruar në për ato institucione të atyre që aktualisht janë sa i përket reformës në drejtësi? Kushtetuta këtu në këtë pikë është e qartë, nëse duke shtyhet afati do të kalojë në procesi vettingut të KLP-ja dhe KLG-ja, por ky krijon një problem tjetër që është problem mbingarkese, koha, dhe keni parasysh që në 2 vjet është bërë gati gjysma e trupës të gjyqtarëve dhe të prokurorëve që janë vetuar. Do të shtoj kohë dhe në një mënyrë ose në një tjetër, reforma e munguar, drejtësia e munguar është edhe drejtësia e gabuar, është një drejtësi e padhënë. Sa më tepër ne zvaritemi drejt kësaj, boll kohë kemi humbur, zvaritet e mëtejshme janë gjithmonë në dëm të qytetarit. Kjo është diçka e cilat teorikisht nuk do të donte edhe ndonjë kompromis shumë të madh për ta bërë. Nëse palet do të ishim të ndërgjegjshme për të mos e lënë në rrjedhje të lirë atë që është një nga investimet më të mëdha të beson që do të ketë një kompromis Rama Basha në lidhje me këtë reformë. Po nuk ka pse të ketë një kompromis. Do të duhen votat e Partisë Demokratike për të bërë ndryshimet kushtetutare. Si do të bëhet pa kompromis? Do të kërkoj, po sepse nuk ka çfarë afron njëra palë dhe nuk ka çfarë kërkon pala tjetër për hir të kësaj gjëje. Për hir të kësaj gjëje, sepse funksionimi i pushtetit të tretë, i gjyqësorit, i drejtësisë, duhet të ishte në dobi dhe në favor të gjithë shoqërisë shqiptare. Të majtë, të djatë, nuk ka asnjë lloj rëndësie. Madje opozita do të ishte edhe më shumë e interesuar për një sistem drejtësie të pavarur, për të mos e lënë që ajo të kaloj të vesh pantallonat e Ramës, sikundër dyshohet. Me mendje të ftohtë duhet bënte këtë gjë. Në pasion e sipër, për mendimin tim, afron si një monedhë këmbimi propozimet e saj për ndryshimet të tjera kushtetuse. E politikanëve, i besoni ju një vettingu të politikanëve në Shqipëri? Unë ndruhem të them tamam atë që mendoj, sepse më duhet të përdor fjalë të cilat nuk para përdoren shpesh për para kamerave në gjuhën shqipe. Na bëre shumë kurios tani. Po ja, për të them me fjallë të tjera, a e mendoni atë, është një deputet gazmor, nuk e kujtoj mirë emrin në parlament, e mendoni atë të vetohet për balë hierëndit Ben Krajet, anë që nuk e shikoni, që është shefi i Spakut, se si do të ambante penga i për 4 vjetë për të parë, a vlente, a nuk vlente, pa hyrë teknikaliteteve, që një student i vitit të parë në jurisprudencë, do të griste çdo diplomë, juristi nga opozita që ka shkruar një gjithë të tilë, e bën mjeshtrat e Komisionit Venecias, e rikthyen sërish, për rikthyen si monedhë. Nuk mundet që Spaku, pra një element, një mekanizm i sistemi të drejtësis, të jetë mbi një pushtet tjetë, mbi pushtetin legislativ. E kuptoni, dhe më të të, është një nga marrëzit të këtë cila gjua dhe logika heshtë. Politikanët shqiptarë kur nuk do të vetohen, do të përsa ko institucionet që një farë mënyre kontrolojnë pasurit e tyre dhe rritanisë kanë funksionuar? Më ndini, a mund të këtheme edhe njërë në fillim të bisetës suaj? Sepse, po flisit për reformën zgjedhore, politikanët vetohen... Do të kthesh përsëritë reformën zgjedhore? Ju kërkova juve leje. Pa problem. Që do të thotë, politikanët vetohen njërë në 4 vjetë nga zgjedhësi shqiptarë. Kaq, më falë, periodiciteti në zgjedhje është një nga bazat kushtetuse, është një nga bazat që na afron sistemi. Në qofë se ne shkelmojmë këto të vërteta të thjeshta, këto aksioma të thjeshta, atëre nuk kemi asgjë. Si do ta pastrojmë politikën shqiptare nga njerëzit që kanë pasuritë palishme? Sepse Spaku është një instrument zonjë, jo për të vetuar, por për të hetuar, jo për hetim administrativ, por për hetim penal. Nuk po ju flasë për teknikalitetet, dhe më thëmë qëfar thot ligjit në historirat të tjilë. Partia Demokratike thot ta bëj Spaku. Partia Socialiste qëfar duhet të propozoj si kundër argument? Ta bëj kush? Nëse është në parim, dhe akord? Edhe njëherë, nuk ka qëfar propozon. Nuk ka qëfar propozon. Nëse e kanë seriosisht. Nëse e kanë seriosisht, po ju them. Vëndi ka vërtet një nevoj për një reform kushtetuse. Por jo të pjeshme. Jo të pjeshme. Kërkon një reform të plot kushtetuse. Së Paku për të kthyer
në parimet e kushtetutës së 98-s, të shkatruar të denatyruar nga të gjithë këta së bashku, ose të rishkruhet një kushtetut e cila të pasqyroj këtë realitet dhe këtë konstitucion shpirtëror të traditës së gjithçka tjetër që ka shoqëria shqiptare. Të kuptoj. Ne jemi republikë parlamentare, zonjë, dhe ne kemi një parlament i cili, t'ju them që është arak është pak, por që nuk ka asnjë mjet, asnjë instrument për të korrigjuar ekzekutivin, pavarësisht se cili është drejtuesi i saj. Nuk ka pasur instrumente të tilla as majoranca e djeshme e zotit Berisha, ishte thjesht notarizuese e vendimeve të tij, nuk ka sot, aq më pak sot, të ketë ndonjë mjet për të kundërshtuar vullnetin e zotit Rama. Ka zëra që gjykata kushtetuese mund t'i hapë rrugë për sëritjes së zgjedhjeve, po të kemi parasysh përplasjet edhe brenda opozitës. Duket ideale që Partia Socialiste të shkojë përsëri në këtë klim në zgjedhjet lokale. Në zgjedhje lokale do të fitonte përsëri, besoj, shumicën e bashkive, duke marrë parasysh se sa e përçarë është sot Partia Demokratike. Ja, zonj, nuk e besoj një. Nuk e besoj një gjë të tillë. Dhe duke pasur parasysh edhe një nga opinionet e fundme të radhës të Komisionit të Venecias, që sa herë që dëgjoj, ndjes, por si qytetar i këtij vendi më vjen rënd, sepse më ngjan gjithë klasa jonë politike, si dikush që kapet mbas xhaketës të tjerëve që dinë më shumë. Kryeministri Rama ka dalë nga selia e Partisë Socialiste, ka pas një mbledhje me kryetarët e qarqeve të partisë. Ranci të deleguar. Vazhdon të përgjigjet gazetarëve kryeministri Rama, kryetari i Partisë Socialiste, po nuk është se kishte ndonjë përgjigje për të gjithë. Nuk kishte ndonjë koment për secilën nga pyetjet. Sepse duke parë, duke bërë. Ai dha opinionin e tij kur tha, "Nuk kam opinion." Pa. Për shumicën e tezave e pyetjeve që u bën. Komod. Komenti që mund të bëjmë ne është që kryeministri nuk ka opinion, por ka fat. Ka fat sepse përballë ka ata kundërshtar të cilët ai i trajtoi si subjekti një gjelle humoristesh. Por shikoj, mua më bëri shumë përshtypje diçka më shumë se fjalët e Ramës, i cili tha se me opozitën mund të bien dakord edhe që të mos bien dakord, më bëri më shumë se fjalët e tij më bëri përshtypje e sfondi. Sirenat e ambulancave. Sirenat e ambulancave. Ose makinave të policisë. Është një përgjigje për atë çfarë do të duhej të gjykonte dhe komisioni hetimor për zgjedhjet e 25 prillit për dy sfondet e ndryshme në të cilat u bën fushata, dy flamuj të ndryshëm me të cilat fushatat u zhvillua, fushata e majorancës dhe asaj të opozitës. Në qoftë se fushata e majorancës në mes të pandemisë u bën nën tingujt, nëse mund të quhen tingujt, sirenat e autoambulancave, opozita zgjodhi Shqipërinë në viteve 90, xhirimin e gomave të makinës dhe buritë tyre. Kjo është diferenca të cilën nuk është e thënë të kesh, të jesh lindur në Jeruzalem, pra të jesh izraelit, lobist izraelit apo strateg fushatas izraelit për ta kuptuar që Shqipëria ka ndryshuar. Ndërkohë, foltoret e Sali Berishës po marrin shumë vëmendje dhe kur të gjithë prisnin shpalljen për demokratizimin e partisë si qëllim kryesor të tij, ai shpall kandidaturën për kryetar të Partisë Demokratike. Sepse ndodh, domethënë mund të vi Berisha në kryet. Është ajo habia kur ndodh sherri mes një çifti, të cilët i kujton shumica e njerëzve, i kujton për betimet që kanë bajtur në kish, apo si konspiracioni i dy individëve, apo më shumë njerëzve. Po, apo jo, mund të vi Berisha në kryet të PD-s? Shpel, po, është e mundur të mund të vi në kryet të PD-s, në një PD e cila bëhet gjithmonë më e vogël. Berisha ka mbledhur në emër të flamurit të tij personal dhe të urrejtjes, të gjithë të frustruarit ndaj Lulzim Bashës, të atyre njerëzve të cilët mendojnë që Lulzim Basha duhet të largohet si humbës, pra këtë kaos Berisha e ka arritur ta personalizoj edhe armën e madhe që ka marrë nga Shtetet e Bashkuara, po shikojmë që po përdoret jo ashtu siç duhet. Shtetet e Bashkuara i dha në dorë në betejën për Partinë Demokratike kryetarit legjitim të saj, zotit Basha, i kanë dhënë në dorë shpatën, po jo forcën për ta përdorur. Tangjeri, të falenderoj për analizën e sotme për zhvillimet e fundit politike nga të dyja kampet, përfshi dhe parlamentin, do të takojmë një herë tjetër, nëse ju do të jeni disponueshëm gjithmonë. Të falenderoj për